Sekretari Amerikani i Sigurisë Kombëtare Alejandro Mayorkas tha se pas datës 11 maj, pjesa dërmuese e mira i migrantëve që do të synojnë të hyjnë në Shtetet e Bashkuara përgjatë kufirit jugperëndimor me Meksikën do të dëbohen menjëherë. Let me be clear. The lifting of the tying. Dua të jem i qartë se skadimi i kufizimeve nuk do të thotë se kufiri hyn do të jetë i hapur. Në fakt do të ndose kundërta. Përdorimi i autoritetit ton sipas një ligji ekzistues me rregulla të forcuara mbi emigracionin në kupton pasoja më të rënda për personat që kalon kufiri në mënyrë të palishme. Në ndryshim nga jo që parashikon të urdri që skadon, personat që dëbohen bazuar mbi ligjin eksistues të emigracionit, do të ndalohet hyrja për 5 vjet në shtetet e bashkuara dhe mund të përbalen me ndjekje penale nëse përpishen të hynë sërish. Disa ekspertë me qështet kufirit thonë se aktualisht rrëth 150.000 persona ndodhe në piesën verjorit Meksikës në pritje për të hyrë në shtetet e bashkuara. Në qytetin Matomoros të Meksikës për banë qytetit Brownsville të Texasit, u vunëre të mërkura në ritmet qëndrueshme të mbritje se imigrantve. Pse nuk prita për një takim? Sepse pas datës një më thonë se nuk do të hymë do të më. Da njerëzit e kanë me kajshë nëzitim, Askus nuk mund të asot me siguri, por ne duhet u dalin problemeve për para. Zoti Majorkas tha se shtetet e bashkuara ka nevoj urgente për reform në ligje që lidhen me imigracionin, por prej vitesh kongresi ka qenë ingërthyër nga një ngërç lidhur me këtë qështje. Ligjëvënse demokratë thonë se ata janë pronë drushimeve për të mbrojtur imigracionin, dërsa republikanët ka një qëndrim më tashë për që synon në reduktimin e imigrantëve në shtetet e bashkuara. Me skadimin e kufizimeve lidhur me pandemin, agjentet e kufirit do të mbështeten tek një urdhër i ri mbi emigracionin, që do të mundësonte atyre kthimin e menjëhershëm brap atyre emigrantëve që nuk kanë kërkuar azil në një nga vendet që kanë kaluar përpara se të mbërrinë në Shtetet e Bashkuara. Përjashtim do të ket vetëm për vetë rrethana jashtëzakonisht imponuese, si urgjencat mjeksore akute, apo kur bëhet fjalë për persona viktimë të një forme të rënë trefikimit të qenieve njerëzore, apo që përballen me një kërcënim të menjëhershëm dhe ekstrem në Meksik po kështu regullat e reja mbi azilin nuk do të, të sbatojnë për fmije që u të dojnë vetëm të pa pashoqëruan nga prindrit apo të anformit e tyre.